Sot kam përzgjedh disa ajete prej surës Maryam, ajete që flasin për një mik të Zotit, një dashur të Zotit, një pejgamber të veçantë, që njihet si përveç si miku i Allahut, nofken pseudonimin ndryshe njihet si baba i pejgamberve, sepse pjesa më e madhe apo pjesa dërmuese e pejgamberve më të zgjedhur që Zoti ka përmend në Kur'an, burojnë, rrjedhin apo e kanë prejardhjen prej tij. Dhe në njëjtën kohë ka qenë pejgamber i veçantë sepse të dy bijtë e tij pas tij Zoti ka bë pejgamber. Është fjala për Ibrahimin a.s. për pejgamberve që përmendet më shumë në Kur'an. Pjesa e ajeteve që unë do t'i lexoj fillimisht e pastaj do të ndalna pak me nxjerr disa mësime përfitime, ka të bëjë me dialogun apo bashkëbisedimin që e ka pas Ibrahimi a.s. me babain e tij. Pra, këto ajete fillojnë në këtë formë, thotë wadhkur fil kitabi Ibrahim innehu kana siddiqan nabiyya. Kujtoa Muhammed në libër, në Kur'an, Ibrahimin, ai me të vërtet ishte pejgamber i sinqert. Pastaj ajeti tjetër thotë Allah qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka shay'a. Kur ai Ibrahimi tha babait të tij, o babushi im, pse adhuron atë që nuk bën, i cili nuk dëgjon, nuk sheh dhe nuk sjell kur farë dobie. Ya abati qad ja'ani min Allahi qad ja'ani min al-'ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. O babushi, mua më ka ardhur një dije që ty nuk të ka ardhur, prandaj më ndiq mua që të udhëzoj në rrugën e drejtë. Pastaj ajeti tjetër, ya abati la ta'budi ash-shaytan. O babushi, mos e adhuro shejtanin, inna ash-shaytana kana lir-rahmani 'asiya. Vërtet shejtani i është i pabindur, i panënshtruar ndaj mëshiruesit, ndaj Allahut. Ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. O babushi im, thot Ibrahimi, kam frikë që ty të prek një dënim prej mëshiruesit, prej Allahut, dhe pastaj ti të bëhesh mik i shejtanit. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Pastaj babai i tij tha, atë po largohesh nga zotat tonë o Ibrahim. Pastaj in lam tantahi, filloi kërcënimi i babait të Ibrahimit ndaj Ibrahimit, tha nëse nuk ndalesh, la arjumannaka wahjurni maliya, do të gurzoj ty, pra largohu prej meje për një kohë të gjatë. Pastaj Ibrahimi tha babait të tij, qala selamun alejk, paqja qoftë mbi ty, se astaghfiru laka rabbi, do të kërkoj falje për ty tek Zoti im, innehu kana bi hafiya, ai ishte shumë i kujdesshëm apo është shumë i kujdesshëm ndaj meje. Kjo pak a shumë është kuptimi i ajeteve me një lexim thjesht përkthim bukfali i ajeteve, pa u ndalë shumë mi interpretu apo mi spjegu. Pra kjo është pak a shumë ai diskutimi, dialogu që kishte bën Ibrahimi, mos harroni, me babain e tij. Po fillojmë prej ajetit të parë, para se me fillu me spjegu ajetin e parë. Pra shihet se Ibrahimi ka qenë shumë i kujdesshëm fjalë që i ka përdorur, fjalë që i ka thonë. Fjalori i tij ka qenë shumë i kujdesshëm, i cili ka përbajt edukat, respekt dhe mshuri për babain e tij, ani pse ai nuk ishte besu. Ishte adhuruesi i idhujt babai i tij. Po kë nuk e kishte harru pozicionin se kjo është djalë, ani pse është pejgamber. Është të bisedu me kanë, është të bisedu me babën e tij. Prandaj, edhe pse babai i tij pra ishte jo musliman, ishte mohues, fjalët e Ibrahimit pra ishin të buta, plot dashuri dhe respekt, cilat fatkeqësisht neve nganjëherë na mungojnë me prind tonë që janë edhe ata musliman. Kjo shihet pra shprehjen 4 ajete, 4 herë e ka përdorur shprehjen o babaim, në përkthim e gjone o babaim, po me përkthim a bukfal,
I bjen o babushi im. Kur dikuj nuk ja shqipton emrin komplet, po ja shkurton emrin, ke shkurtimi i emrit është shaj e dashnisë. Dhe ta shkurtoshtin vend që o baba im, o babushi im, siç tha Ibrahimi, kjo tregon dashni për babajin e tij. Respekt. Pra 4 ajetet, në 4 herë përdoret shpreha o baba im, o baba im. Gjatë këtyre ajeteve shfartet qartë durimi dhe butësia në mënyrën se si biri besimtar flet me babain jo besimtar. Kujdes jashtëzakonshëm, pse? Nuk ishte qëllimi i Ibrahimit se kush po del fitimtar, a aja po babai i tij. Qëllimi i Ibrahimit ishte që babai i tij më udhëzon rrugën e Zotit. Kush më ngadhni? Egoja apo vërteta e vërteta? Ku është problemi sot i njerëzve? Problemi i njerëzve sot se në betejën për të arritur të vërteta, betejën e shndrojnë për me fitu egoja personale. Edhe dështojnë. Allahu nëpërmjet këtij dialogu, diskutimi mes Ibrahimit dhe babait të tij do më na tregon neve se çdo herë synim, qëllim do të më qenë e vërteta. Jo egoja personale, jo nefsi. Pastaj zgjedhja fjalëve, njeriu kur komunikon me dikë tjetër, duhet mi zgjedh fjalë sikur i zgjedh, ato e keni pa një pemë kur është koha kur frutat pjeken. Njeriu ai merr ato frutat e verdh pa pjekur apo mundohet mi zgjedh frutat e pjekur. Sa më i pjekur fruti, aq më shumë ka shije. Pra njeriu kur komunikon me tjetrin, fjalë duhet mi zgjedh sikur i zgjedh frutat nga një pemë e caktuar. Pra zgjedhja e fjalëve dhe kujdesi i madh i Ibrahimit, çdo fjalë nëse i referohemi ajeteve origjinale, shoh, mas pari shprehja thash dhëmshuri, o babushi. Vazhdimisht, o babushi, o babushi. Ndoshta herën e parë i shkon logjike mi thon o babushi. Herën e dytë kur ai nuk beson mi thon, hey, dikush më ne çka kish me pas qenë ne çka kishim thon, o ti pa besimtar. O ti që si e kërkon tokë të bukës. Kishim përdorur shprehje që kishim largu. Ibrahimi në çdo ajet, Ibrahimi a.s. e ka përdorur shprehjen e njëjtë për mi tregu babait të tij se pa marr parasysh a beson ti apo nuk beson, fundit i e baba jam. Pastaj në ajetin e dytë ka thonë mund ka ardhur dije, informat që nuk të ka ardhur ty. Nuk i ka thonë unë jam më i dijshëm se sa ti. A përsheni sa e kujdes shumë? Nuk ka thonë unë di më shumë se sa ti. Pse se është më i vjetër, është babi i tij. Po ka thonë mu më ka ardhur një dije, që e dije që i ka ardhur Ibrahimit, a dini ka i ka ardhur prej Allahut. Ndryshe shpallje për i Zotit. Po e ka përdorur shprehjen sikur më thonë, mu më ka ardhur një dije, më ka ardhur një informacion që ti nuk e ke. Pastaj i ka thonë, pse po e adhuron dikan që nuk sheh, nuk dëgjon, edhe as nuk mundet me ta sjell asnjë dobi. Baba Ibrahimit dhe populli i Ibrahimit, pra në përgjithësi, adhuronin idhuj, puta. E tash, ti po adhuron dikan, qoftë ai dili ose hana. Po as dili as hana s'munën me bë dobi, se ato janë krijesat Allahut. Pra shikoj, nuk sheh, nuk dëgjon, edhe nuk mundet me të sjell dobi. Domethënë Ibrahimi ka qenë shumë në aspektin logjik, po dënë me bind babën e vetë se kjo çka je të bon ti dhe populli yt, apo populli i Ibrahimit në këtë rast, është e papranueshme edhe në aspektin logjik. Mos flasim në aspektin religjioz. Kur i tha mund ka ardhur një informat që se kiti, nuk u nal Ibrahimi veç me tregu, unë di ti s'din, ose unë kam një informat të se ki informatën, po e tregoj kjo informat ku do të më çu informata. Kur e dëgjon informatën, ato do të më dëgju, tha fattabi'ni ahdiyaka siratan sawiya, nëse ti më pason mua me këtë dijen që unë po duam ta tregu këtë informatën, atëherë ti ke më udhëzuar rrugën e drejtë. Ja abati la ta'budi ash-shaytan. O babushim, mos e adhuro shejtanin. A ka adhuru Ibrahimi, baba Ibrahimit shejtanin? Jo. Po pse ky thot mos e adhuro shejtanin? Sepse kur ti adhuron diçka pas Allahut,
aja në farformë në mënyrë indirekte është me adhuru djallin shejtanin, sepse shejtani është ai i cili nxit në adhurimin e shumë zotra. Qofshin ata puta, apo pa marrë parasysh çka qofshin ata. Pastaj ka përfundu kane lirrahmani asiya. Dhe mos e adhuro shejtanin, se shejtani nuk ju ka bind, nuk ka thonë Allahut, nuk ju ka bind mëshiruesit Rahmanit, emri i Allahut. Pse ka përdor shprehjen Rahman mëshiruesit? Çdo herë e ka përdor mëshirën me babën e vet. Sigur ka dash mi thon babës vet, edhe pse ti jen në adhurim gabun, edhe pse ti po bën gjunohe, mos e harro se Allahu e ka mëshirën e madhe. Që nësa i kujdesshëm. Kjo është metodologjia kuranore për me thirr dikam për me ftu në rrugën e Allahut. Pastaj ajeti tjetër që ja vlen mënon ja abati o babushim inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahmani. O babushim, un kam frikë, nuk ka thonë se po të godet ty, se fjala me të godit është pak e vrasht. Po të godet ty një dënim prej Zotit, apo? Po e ka përdorur shprehjen po të prek. Po të prek në dënim. Me prekja e dënimit është me e lehtë. Me të godit është me të rrallë, me të prek është në këtë formë. Dënimi i Zotit po dallon kur të prek zjami edhe kur të djeg. Dallon kur të prek dikush dhe kur ta hen boks. Pra Ibrahimi po i thot babait tim kam frikë se po të prek, ç'është shprehen? Jo për me largu, qëllimi i tij ka qenë me afru, kam frikë se po të prek dënimi, prap nuk ka thon dënimi për shkak thon prej minel jabbar, prej të gjithë fuqishmit. Allahu që ka emra të tjerë kur Zoti tregon forcën e tij, fuqinë e tij, po prapë ka përdorur shprehjen minel rahmani, prej të gjithë mëshirshmit. Prap ka dashur me tregu, edhe pse ti po ekspozon veten me ra që me të prek dënimi i Zotit, apo me të godit dënimi i Zotit, prapë ka përdor dënim i mëshiruesit, Allahu për mos m'ia hub këtij shpresën mëshirën e Zotit, e ka përdor emrin e Allahut i gjithë mëshirshëm, fatakuna li shejtani waliya, se atëherë kur ti lëshon rrugën e Zotit, e të prek dënimi i Zotit, ti atëherë bash mik i kuj i shejtanit. Se njeriu në momentin kur lëshon rrugën e Zotit, atëherë ka kaluar në rrugë tjetër. A ke pa i bina treni që ecë, momentin kur njeriu i lëshon, del tjetër rrugë, mos është rrugë e trenit aja. Ma nuk është rrugë e mëshiruesit. Aja është edhe kur momentin që treni kur del prej minarëve, çka bëhet me ta? Aksident. Se nuk është rruga e përshtatshme që ai me mujt me qarkullu. Kështu është edhe puna e njeriu. Kur njeriu e lëshon rrugën e Allahut, atëherë rruga tjetër është rrugë me gropa, është shumë e rrezikshme. Pas këtij diskutimi, mëshirë, dhëmshuri, dashni, respekt nga ana e Ibrahimit a.s. Babai i tij prap nuk u bën. Përkundrazi në fund Allah e ka përshkruar në ajetet e fundit kësaj pjese që unë kam përzgjedhur sot për juve, ka thonë qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Babai i tij tha apo largohesh nga zotat e mi o Ibrahim? Se zotat e tia i ke shumë idhuj, i gdhenge. Qa tha? Nëse nuk ndalesh, unë ka me të gurzu. Shpreja me të gurzu, ka me të mbyt deri me vdekje. Deri me vdekje. Pra largoho tha prej meje, tha për një kohë gjatë. Largoho prej meje për një kohë gjatë. Kjo ishin biseda që para se bu përmbyll biseda, këto ishin fjalët e babait të tij, një lloj kërcënimi, një lloj fjalori krejt tjetër, nga ai që kishte Ibrahimi, edhe pse ky ishte baba dhe këtë rast Ibrahimi ishte djali, baba e kishte fjalorin shumë vrasht, shumë tashpër, shumë arrogant, shumë kërcënues. Në përmbyllje të kësaj, ndoshta këtu kish mujt pak temperamenti Ibrahimit pak më ngrit, dhe ai tash me ndru fjalorin e vet dhe mi thon vend që mi thon babushi, këtu ndoshta pas këtij muhabeti ai me hup Ibrahimi sabrin, edhe tash mi thon babës vet këtu mos me thirr me shprehjen o babushi, po mi thon o filan ose namen me thirr, ose mi thon diçka me ofendu, mi po e përfundon në formën më të mirë të mundshme.
Kale selamun alejk. Paqja qoftë mbi ty. Kur ti thush selamun alejk, na e dim sot veç përshëndetje, po kjo esenca e fjalës selam aleikum është për me tregu që si në luftë me dikan. E dën. Ja dën të mirën. Është një lutje për ta, se fjala selam aleikum na e llogarisim përshëndetje, por kjo para se me qenë përshëndetje është lutje. Është edhe përshëndetje banorëve të xhenetit. Po është përshëndetje që mrena e përmban në emrin e Zotit es-Selam, që është paqdhënësi. Po kur i thu dikush selam aleikum, ti e ke përmend Zotin, sikur i ke thonë ai Zoti dhosh paqe. Paqdhënësi qoftë me ty. Ndryshe, ka përkthime të ndryshme. Pra selamun alejke se astaghfiru laka rabbi, tha unë do të kërkoj falje për ty tek Zoti im. Prap ti po gabon, po sillesh me mua, nuk po përgjigjesh, unë prap që dëmshurinë e të birit për prindin. Na e na mësu çdo me dëgju mshira e prindit për fëmin. Amo këtu Allah po na jep një mësim interesant. Dëmshuria e fëmijët për prindin, sidomos kjo është mesazh për gjithë neve, që sot jemi në xhami ose jemi në xhami, po që fat keq se ndoshta prind ton, ta që kemi gjallë, ndoshta janë në xhamis. Që do të më shën mesazh, këtë rast i Ibrahimi alayhis salam. Roli yt është roli i Ibrahimit, Zoti po do më ta mësoni model se si me komunikuti me prindin, me babën, me nanën, në mënyrë që ti më bësh shkak që ata mu udhëzu, mu kthy në rrugën e kuj, mu kthy në rrugën e Allahut xhalla shalhu. Se astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, tha unë do të kërkoj falje për ty tek Zoti im, sepse Zoti im ka qenë dhe është shumë i kujdesshëm ndaj meje. Në kuptimin i kujdesshëm ndaj meje më ka dhënë shumë të mira, e shpresoj që ai do të ma pranoj edhe lutjen. Pra, ky tregim të nderuar vëllezër i Ibrahimit alayhis salam me babajin e tij që Zoti e ka shkëqit vetëm fjalët kryesore të diskutimit që ata kanë pas, sikur Zoti po don me na tregu neve që butësia është një cilësi që duhet me pas muslimane. Ku ka butësi, janë prezent këtë mirat. Ato ku mungon butësia, mungojnë këtë mirat. Ka thonë pejgamberi alayhis salam. Ku gjendet butësia, dikon ku gjendet butësia, aja e jeshon. Kur mungon butësia, ai san shëmtohet. Pra butësia ka qenë cilësi e pejgamberëve, po dhe është edhe cilësi e Allahut, e Zotit. Se Zoti tregohet me neve i butë. Ani pse Zoti i din latifun khabir, i butë, i gjithdijshëm, i din këtë çimet gabimet tona, këtë njëtet qëllimet tona. Prap Zoti tregon butësi ndaj neve. Pra, këto ishin ajetet, kjo është pjesa e tregimit që unë pata dëshirë me nda me juve, me të vetmin qëllim, me të vetmin mesazh që me nda me juve. Që pejgambert, historitë e pejgamberëve që Zoti ka përmend në Kur'an, na nuk do të thjesht vetëm mi lexu, po do të mi analizu, edhe do të më mundu me nxjerr mësime prej tyre, edhe mi zbrit në aktualitetin tonë, na ndryshe i themi mi përkthy në jetën tonë. Sepse nëse mbesin ato vetëm informata, vetëm lexim i thjesht, atëherë nuk ka dobi. Ibrahimi nuk i tha, unë kam një informat që se ki ti, edhe monal, po tha, ehdijeke siratan sawiyya. Nëpërmjet atij informacioni qëllimi është me të udhëzuar ty në rrugën e drejtë. E tash ky tregimet e pejgamberëve që 1/3 e Kuranit është histori, është rrëfime, ilustrime, pejgamberëve dhe të njerëzve të mirë që kanë jetuar përpara neve, çka është qëllimi i tyre? Që na me gjetë rrugën e Zotit. Na me kon stoik të pathyeshëm në rrugën e Allahut. Ehdiyaka siratan sawiyya, që na më udhëzon në rrugën e drejtë Allahut xhaleshallahu. Pra, le të shërben miku i Zotit, i dashni Allahut, baba e pejgamberëve, Ibrahimi alayhis salam, sidomos diskutimi me babën e tij, një shembull i gjallë, një ernek, një ganitur, një shembëltyr e mirë për neve,
që na këtë model ta zbresëm familjet tona, qoftë me nanën, qoftë me babën, qoftë me gjyshin, qoftë me gjyshen, apo me tafë me tjerë që i konsiderojmë sikurse me qenë prindrit tonë.